Ishte Bledar Sejko në këtë performance live. Fakt, u takuam para disa ditësh me Bledarin dhe po më thoshte që kam qef të bëj një homazh për një kitarist dhe këngëtar të famshëm të viteve 70, i cili në fakt në fillim të marsit u nda nga jeta, quhet Jeff Healy dhe është pikërisht ai që luan në këtë formë siç luajti në gitarë sot Bledar Sejko dhe ka këtë këngë që është hit, është kënduar edhe nga të tjerë, por natyrisht është ai autori që është Wild My Guitar Gently Weeps, që në një përkthim shqip, mund ta bënim ndërsa kitara ime të fshikullon butësisht. Kjo ishte kënga homazh, po ishte ndërkohë edhe përshëndetja që ne kishim zgjedhur për çiftin e vërtet të dashuruar që kemi sonde këtu. Kjo është Marsira dhe Ardi. Faleminderit Bledi për një shtrim. Faleminderit Bledi për një shtrim që tregoj. Faleminderit. Për tani në një album, në një gjë? Akoma jo. Tani për tashmë një karrierë solo apo duet? Duet në jetë, po solo në solo, njëherë për njëherë. Megjithatë, po i mësoj më tepër profesionit se sa muzikës, po mentalisht se jemi në fund shkollës, kështu që në projektin më të afërta është njëherë të mbaroni shkollën, diplomoheni, pastaj